janë bërë publike disa raste në Kaliforni, kështu që mund na informoni dhe ju, a është vërtet alarmante situata? Është një problem shqetësues. Tuberkulozën në Angli ne vazhdojmë ta shikojmë në moshat të reja. Unë flas për komunitetin shqiptar ku i ndjek në studentime private dhe kam pasur tre raste me tuberkulozë në moshat të reja. Dy kanë qenë djemë të rinj moshës 25-30 vjeç, kurse një kanë qenë 48 vjeçë, një grua që ka qenë e vaksinuar në Shqipëri që ishte kontaminuar në tuberkulozë dhe me komplikanca pleurale. Po nga shkaktohet, doktor? Shkaktohet për faktin tani. Globalizimi rrit lëvizjen e njerëzve në një vend dhe një vend tjetër. Mm-hmm. Edhe pse i vaksinuar, mund të ulet imuniteti dhe tuberkulozit. Unë mbaj mend kur kam shkuar në Itali para 30 vjetësh, kur hyra në universitet edhe do bëja praktika mjekësore, më kërkuan a ke bërë tuberkulozën. Dhe më bën provën e mantus. Prova e mantus të regon se sa reaktiv jeti, sa imbrojtur jeti nga tuberkulozi. Në qofë se unë në të mantuja do më kishtë dalë negative, do më kishtë bërë dhe njerë vaksinën e tuberkulozi. Është bërë diska alarmante, sepse më përpara në nuk dilim në Shqipëri, nuk lëvizim. Tani që dalim, lëvizim, shëtisim në për avionin, për vënde, në për klabe, apo kudo që jemi, sidomos të rinj, janë në kontakt, ma aty mund të jetë një person që është me tuberkulozë aktiv, kavernoz, dhe duke u kollur, duke ndonjë në kontakt të afër me njëri tjetrin, arrin ta marrë të, arrin të të infektohet edhe në qofë se nuk mund të jesh i vaksinuar, mund të mos jesh i vaksinuar. Por që kurse murësh në tuberkulozi, përsa e është një problem serios, sepse është diçka që zgjat me vite. Ajo që unë këshilloj, jo të bëni vaksinën, por më falë, për para se të bëni vaksinën, të bëni provën e mantus, gjë që është kollaj si në Shqipëri, si në çdo vend të botës. Dhe në qoftë se reaksioni mantus ka dalë ulët, është domethënë që mbrojtja jote, antitrupat e tu ndaj tuberkulozit janë ulur. Okay. Mund ta lidhim këtë me vaksinën? Mund të lidhim edhe me vaksinën e Covidit, sepse vaksinat e Covidit kanë qenë vaksinat të reja, tjetër lloj vaksini. Pas studiuara mirë. Genetikisht të modifikuara. Kanë ardhur nga provat që janë bërë për kancerin. Dhe duke luftuar sistemin imunitar, një vaksin, mund të ketë shkaktuar edhe ulje të sistemit imunitar duke nga mbrojtje dhe sëmundjeve tjera. Kështu që njëri që e një kontroll. Vaksinat janë duhen të bëhen atëherë kur duhet të bëhen. Mm-hmm. Unë që se sot e kam mantun, që më del negative, unë të shkoj të bëj. Pra jo me detyrim, se të ty të ka ardhur një mesaj që duhet të vaksinohesh. Gjëluar me një ekon vegjita, po. Koshenca, që kësore në ratë e parë, dhe jo koshenca politike. Falenderojmë shumë, zoti Fandit, falenderojmë shumë për të gjithë shpjegimin tuaj mjekësor, të urojmë një ditë të këndshme dhe të presim për sëri, pse jo, këtu në ditë ajo. Falenderit. Me shumë knajsi, madje. Ditë mbarë. Fillimjavë të mbarë. Mirë, kemi mbritur kështu në fund të programit për ditën e sotme.